Ngjarje tragjike, biznesmeni i njohur masakron me thik bashkëshorten në vilën luksoze, largon djalin nga shtëpia dhe... Një ngjarje tragjike është regjistruar në Spanjë ku një britanik i pasur ka masakruar me thik gruan e tij pasi kryen marrëdhënie seksuale në vilën me vlerën e 450.000 pound në Costa del Sol. Bosi Geoffrey Elton dëboi djalin e tij nga shtëpia dhe theu telefonat e tyre për të ngadalësuar ardhjen e ndihmës. Vrasja brutale nënës së dy fëmijëve, Gloria Tornai, u zbulua ditën e sotme ndërsa Elton u akuzua për këtë vrasje. Sipas prokurorisë, ai ishte në shtëpi së bashku me gruan dhe djalin 15 vjeç. Pasi kishin kryer marrëdhënie seksuale, ai kishte tentuar ta mbyste atë, por duke parë që nuk po ja dilte, kishte rrëmbyer thikën duke e goditur plot 11 herë. Sipas të afërmë, arsye e kësaj vrasje makabre mund të ketë qenë xhelozia, pasi shpesh biznesmeni thoshte se gruaja e tij do ta linte.